E kemi në lidhje të drejtë për drejtë, e cila do të na tregoj për atmosferën që ka mbretruar atje. Trëndelin, linja për ju. Faleminderit Gëzim. Atëherë në ditën e 15 vjetorit e pavarësisë së Kosovës e kemi nisur në kompleksin memorial Adem Jashari në Prekaz. Nga ora 7 e mëngjesit këtu kanë filluar të vinë për homazhe qytetarë të shumtë nga gjitha trojet shqiptare. Gjithashtu në mëngjes në kohën e paradites, edhe krerët shtetëror, partitë opozitare, shoqata të shumta kanë bërë homazhe pranë varrit të komandantit legjendar të ushtrisë çlirimtare të Kosovës Adem Jashari dhe familjes së ti. Gjatë gjithë ditës, qytetarët të cilët kanë ardhur të bëjnë homazhe këtu kanë shprehur mirënjohje për sakrificën e familjes Jashari e që thonin që fal tyre në sot po festojmë ditën e pavarësisë. Në mesin e shumë vizitorëve, në këtë përvjetor ka pasur shumë rini, me të cilët kemi pasur rastin të bisedojmë. Ata edhe pse ishin të lindur pas luftës, kishin shumë njohuri për luftën e ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe familjes Jashari. Ata gjithashtu shprenin mirënjohje për sakrificën e tyre, derisa thonin se tani më na përket neve që të marrim për përgjegjësi që sa më shpejt Kosova të hyjë në Bashkimin Evropian. Mund t'ju them që dhe në këto momente kur ne për raportojmë, këtu ende ka vizitor që po vinë të bëjnë derime në kompleksin memorial Adem Jashari. Gëzim? Të falenderojmë për këto informacione, Trëndelina.